Nisi e formatit të shumë pritur ferma VIP, që bëri bashk 16 konkurent mjaft të njohur dhe më në zë të momentit, prit mjaft mirë nga publiku. Situatat e krijuara dhe lloji formati po pëlqejnë shumë nga publiku, aq sa komentet po adresuan edhe formatit të Big Brother VIP, që më sa duket janë provokuar nga programi rival. Kjo pasi në primin e së shtunës, produksioni kishte përgatitur një surprizë për Rozën, një copës fshati dhe natyre brenda shtëpisë. Po tek se çdo surprizë që bëhet dhe çdo instalacion që vendoset një natë më parë, normalisht shmontohet ditën pasardhëse. Kjo nuk ndodhi me mini fshatin e krijuar, ajsa produksioni lejoi edhe banorët që ta shijonin atë duke bërë piknik, ndaj dhe audienca nuk i kurseu komentet. Me sa duket, ferma VIP pas ka shërbyrë si një frymëzim edhe për Big Brother VIP, format që sipas audiencës këtë vit ka shfaqur vetëm agresivitet dhe dhunë në pjesën më të madhe. Ndërkohë, ferma VIP po tregon se nuk duhen episode dhune për të tërhequr audiencën. Për informacionet e minutës së fundit, bëni subscribe kanalin Zona VIP.